Tetori është muaj ndërgjegjësimit për luftën kundër kancerit të gjirit. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nis sot dhe do të vijojë përgjatë gjithë muajit një fushatë ndërgjegjësimi për tetorin roz, me moton vrapo për jetën. Kra kampiones e Europës në atletik Luiza Gegës, ministria Manastirliu përmes një mesazhi u ka bërë thirrje të gjitha grave dhe vajzave për të mos neglizhuar kontrollin e gjirit. Në muajin e ndërgjegjësimit për luftën kundër kancerit të gjirit, thirrja ndaj të gjitha grave është të nxitojnë të bëjnë mamografin. Jemi bashk për t'i bërë thirrje të gjitha grave dhe vajzave që në këtë tetor roz të marrin pak kohë për të kujdesur për veten, për të kryer kontrollin periodik dhe mamografin. Në Tiranë, por edhe në çdo spital rajonal, kemi garantuar shërbimin e mamografisë, një ekzaminim që ofrohet falas për çdo grua në çdo ditë të vitit. E dashur nën, motër, grua, për te i vrapit përditshëm, për të përkujdesur për fëmijët, niprit dhe mbesat, për të shkuar në punë, për të qërbyer në shtëpi, mos u kurse për të përkujdesur pikë së pari për veten. Tumori i gjirit është plotësisht i trajtueshëm nëse diagnostikohet në kohë dhe ne kemi garantuar terapit falas për çdo grua. Nxito të bësh mamografin, bëhu dhe ti kampione e shëndetit. Jemi bashk për të quar zërin ton dhe çdo grua, mos e lë për nesër, kujdesim për veten. Bëjmë mamografin sot. Kontrolli i hershëm shpëton jetën. Diagnostikimi në kohë i kancerit të gjirit rrit shanset për ta kuruar këtë sëmundje, ndaj bëhet thirrje që të mos neglizhohen kontrollet.